Yasmin këndon live në Instagram, por edhe thumbon Skenify nga emisioni Të Gjithë Kanë Dalë Këngëtar. Konkurrentja Yasmin Kadriu është kthyer më njëherë në personazhin më të komentuar të formatit pas hyrjes në emision. Ajo trazoi ujrat ashtu siç tha në hyrjen e saj dhe madje ka marrë vëmendjen të madhe. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Me raportin e saj me Antin, të cilën na surprizoi duke e puthur në buzë. Yasmina ka treguar se vjen nga një familje muzikantësh dhe ka pranuar se ka talent në muzikë. Mirë po, kur në emision ju kërkua të performonte diçka, ajo nguroi duke thënë se i vetmi person para të cilët këndonte ishte gjyshi i saj. Mirë po, akulli është thyer për konkurrenten dhe ajo ka kënduar për herë të parë në Instagram për ndjekësit e saj. Yasmina ka ndarë në Insta Story një video ku këndon në errësirë, ndërsa më pas ka pranuar se ka qenë zëri i saj. Përveç komplimenteve, kishte edhe nga ato që i shkruanin Yasminës, ku bë të gjithë këngëtar sa u futut aty. Kështu konkurrentja i ka kthyer përgjigjen me thumb për Melisën, me Vlanin dhe Julin, të cilët gjithashtu kanë kënduar. E kam shprehur me kohë pasionin tim për muzikën dhe përpos kësaj vi nga një familje muzikantësh. E përpos kësaj prap kam video duke kënduar që fëmijë. Gjithsesi, nuk keni faj, këngëtar pafund aty brenda, shkruan ajo.